Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka prishur 11 lokale palej në plazhin e Dërmiut. Objektet ishin ndërtuar në kundërshtim me rregulla teknike pasi ishin vendosur në brezin ranor. Sipas IKMT-s, krahas prishjes së ndërtesave, janë marrë masa administrative dhe ndaj pronarëve të objekteve. Aksioni për shemin e ndërtimeve u bë në bashkëpunim me policinë e shtetit, ndërsa vjen puna për identifikimin e ndërtimeve të tjera palej përgjatë gjithë vijës bregdetare. IKMT-u thekson gjithashtu se po vazhdon punën dhe për ndalimin e ndotjes mjedisore të lumejve.